Me vrap, hajde këtu moj, po të them. Hajde këtu moj, po të them unë. Ajo Erika denoncoi, pa ikë moj thuj Erika Ukës mos na çaj kari se po ta fus karin goj, po ikë tash na lera na çave kari. Goj byth qire, do rrini pa audiencë tash, po dola unë në Europë. Ça bëhet po dola unë qarkullim? Ça bëhet, ë? Ça bëhet kur jam unë qarkullim? Ej. Në bëjmë xhiro? Po. O, çuna, ti ikim vllai? Shife na nesër, se këte do jena, besoj. Apo s'rrini këtu ju? Këtu, këtu rrim. Ik se shifim, qa, ju rujt zoti, po ikit bëjnë e xhiro. Ciao, natë, mirë të Ciao. kaloj. Ik në recital. Që është recitali? Dyqan. Jo! Po, Dyqan? Po, po që shet atje? Grua. Si grua? Po. Grut martume? Rusi, Rusi, Sa të tëra, të martuara, të ndara. Si shet, me i marrë me vete? Po, dese. Avlon, Ah, Avlon, paguan më shumë. Avlon. Ah, ka kurva. Po jo kështu e bursës, po jo, ore, që du kurva do. Një xhiro, s'ka gjë. Ajo është gjithë Si të ditë. kaloj. Ajo është gjithë ditë atje. Po atje shkoni te kur, atje E, lelek. Sa vjeç je? 20. 20 edhe ky Dibrani tjetër 20 e. 20 kurban. E, si pritet të bëj pyetje me arab shtëpi. Po, po. Si e ke emrin? Soren. Çfarë? Soren. Por e emrin e? Soren, ore. Si Soren? Soren. Soren? Soren, po. Soren? Po, Soren. Kush ta ka vënë emrin? Babi, kush më ka? Ta gëzosh. Po mbi emrin si e ke? Çela. Soren Çela. Po mbi emrin kush ta ka vënë? Babi, kush? Babi dhe mbi emrin. Ta gëzosh edhe mbi emrin. Qa s'kam internet me i shirë, s'kam Iku internet. interneti. Nesër ku do na çosh? Ta them. Thujër. Në kurva do të çoj. Recital, dyqani më i mirë, kurvat më speciale. Nuk du vllai jot kurva se e ka. Na mua, dhurat. Dhurat. Po. Okej. Okej. Do e mendojmë, po nuk shkoj. Ika ju Okej, rujt zoti. respekt. Ciao, ciao, ciao. Hajde, ecim. Ha, qa plani, a do vini? Jo, jo, po qa me dhënë ti makinës, mër. Se do na vdesësh këti. A je më vërtet makinës? Po, me vërtet, ishe shofere pilote. Për kokën time të pësh gjithë çunat këtu, nuk kam pilote se më. Shtorkisha më Bëj ashtu. E, Gjeti ka. makinën deri ti pa të shikoj edhe. Por ti se mos nuk i jep, beto do na vdesësh. Po çuna, atje le makinën kësaj. A do me i dhënë makinës, ërë? Ma jep mu, thot. O Grec, kena Arielën smu... O, Çfarë do? Leja. Po. Leja. Kena Arielën smu... Albi, faleminderit. Po, po, gjithmonë. Qa do, qa do dashuria ime t'ja sjell unë që këtej? Qa do? Qa do t'ja sjell? A do japësh makinës? Hajde. Kush është ai? Priti jap gasin. Rop në pillë i Spiros. Elizabeta, Elizabeta. E flali jenë vdis në. Dal ta shohim mirë pilotën ç'a bën kjo. Dal ta shohim mirë pilotën ç'a bën kjo. Drejq. E, e, zoti i madh. Qiro frenon ku e ka kjo? Jo, më. Që është qiro fren? A, frena dore. Qiro freno. Qiro freno, jarë. Urdhro Chelsea. Futet e veni. Po, Fabiana. Futet Chelsea në E veni. ke Ore, Fabiana. Futet Chelsea. Bro, what the fuck? Futet Chelsea. E pre, ku e pre? Qiro freno, jarë. Ku futet Chelsea? Të klopë më të bënë gjë. Nuk futet aty Chelsea, më. Po ku futet? Ma në xhep. E, Majmun, tall mu. Ja, Nisa. Qiro frenoja, po të them, are. Ec, lali, ec. Nizet tash. Shtipe frenën. Ah, okej, me atë këmbën tjetër, Bravo, bravo. Shtipe butonin. Bë, hiqe këmbën. Dritë. Janë ndez, janë ndez dritat, aman. Je në automat mër burr. Prit më një rrugë. O çuna, e, një sekond prit pak bëj lutjen. Një sekond. Bëjmë lutjen. Rip Greca, lere. A o pështë në shkjo, po. Çohet e reja. po. Anastasia mu. Pa me lingo. Pa me ligore, tap tap ere. Po rripim se o, e vuri rripin, është i drejtë që ka shofere. Bro, ma vini që. Ta vej lali jot. Këtu, shtipe frenën. Kam më pa, e, s'kam faj. Po, a të thashë nuk je për këtë punë? E se makinat. Automate nuk i ngasin. O vdeksha unë për lal. Sher! Sher më burr. A ka patent o bro, plasi kari më kush të vdesi, të vdesi. Një jetë kemi thuj. Një jetë kemi thuj ere, kjo është më e mira. Thuaj të deja, të deja, jo të peje, të peje se. Share publiku, share! Tap tap. Tap, Nuk tap. fiket kjo. Ku kush fiket, a vashti e burr se kena ble 17.000 euro makinë. A vashi çik. Ndalo, ndalo, zbrit, zbrit, zbrit. Zbrit, për kokë ta, a, ma zbrit baj live, ndalo, ndalo, ndalo. Shia, rob, ndalo. Ok. Stop, stop. Kështu, qysh na lon? Okej, stop vetë shfrenën, ma e shtyp, ma e shtyp, ma e shtyp. Okej, mos e lësho këmbën. Okej. Hi, hiqe këtë, veç shtype, shtype frenën. Jo frenën. Po je me të kuqe xhaxhi. Këtë shile re. Okej, jeshile ke vetë. Putana mu. Ga muti putana muare. O Ariela, o dashuria ime. Ti patate, ti kitate. Ring ring të ma kaninatin. E la re asteri mu. Ej, ku do na çoni nesër më rob shtëpie? A do na çoni me një klub mirë ku ka vetëm Ve me klub, ka shumë goca. Shumë goca të bukura kjo les, edhe të kollajshme. si të kollajshme? Kështu. Kështu do me thënë, Fatherless behavior, kështu. Që është kjo fatherless behavior? Që është father? Ka goca që mund shkosh? Po. Jo me jo kështu mër burr, se Ti jap. numrat, makinën. Po jo mër, unë s'du goca kështu, o vlla, unë goca s'kam që i du, unë du me shku me u knaq. Ti shoh. Okej, do ve- A e pe qa u bësh para, ti 100 vetat e lokalit të ardhë të bë foto Helit. Ua, grec na bërë na fshatar lushtje mër drejt me bë foto Greqi. Te veni ku ke pas mbledhur lli, o kar. Ah! Si është jeta me i qi motrën, këtu vija me mbledhur liun, sot vi njerëzit bëjnë foto me mua. E tonë ato çunën. A? Çfarë? Ta të pastaj. Okej. Në Greqi e po bra. Grekjet jelare malaka kalimera tora. Ik na qoni na plazh, ik na qon na plazh. Na qon nga Paralia. Hec për Paralia. Pse s'kam internet më brum, del me pikë për të galli. Po pa të karikusa të punë. Ha? Po pa të karikusa ta jap e, të hap. Kam karikus, këtu me kariku gjithë telefonat e Greqisë. Kam Anastasia, Po. beto Për zotin. edhe shqipe dhe greqisht, Po, edhe Vasiliki. edhe Vasiliki. Po, Anastasia Vasiliki. Shiara, po unë tash që e kam kështu Theodor. Emrin e vërtet. Po, Theodor. U, Theodor Greca. Grec Theodori. oh, internet rropçi, maro interneti. Hape pak njëri internetin. Po të shi s'kena internet. O publiku, very pak live. Të përplasi, thot ai, very... Ej, bëni pak like, o çuna, please like, please like, please like, please, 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 shtypni ekranin tap gjithë. tap tap tap. S'kena internet. S'm lidhet me tatin, o... Jo, lidhet, që nuk lidhet. O çuna, kam internet tash, erdhi interneti. Tregoj venin e bukur. Erdhi interneti. Nare, Grec, Grec Paralia Gjiu. Ja të cuca. Ku jam? Mi bërë Goca? Ndalo, ndalo ti flasi çik. Ndalo ti. Po pse s'ndalove mor burr ti merja që ka do Jo se dyja. bëhemi xheloze. Oh, vdeksha unë për xheloze. Do çuna bëni pak like, please like, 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 like. E ja. A ndalojmë dot këtu? A ndalojmë dot këtu? Leje këtu makinën dhe hajde ikim andej bëjmë xhiro në këmbë. A, dhe- këtu se na lën dot kështu. Po, fute këtu, fute këtu, fute këtu. Jo se Qa? kanë qef larusht këto makinat shqiptare. Larusha thotë re. E ja, këtu. Po, o çuna bëni pak like mor burr se më çmenën. Kthe kamerën te ajo mrapa, thot. Njëra. Tjetra. Ciao. Vesh mi... Vesh mi pikën ose më shtosh. Do na bësh unë atë i. Do na bësh unë atë. Qa frenimi, qia rob dë. Që më në më kopin e majtë në tro. Qia rob 2200 euro, 2200 euro. S'kam faj, e frenova me 2000. Shit, me 2000. Ah, Lali, 2200 euro tek frenim thyrje hune. Kanë me të morë makinën. Kanë me të morë makinën, po nuk pati patent. Plasi kari, mu kam tjetrën. Ho, ho, talli e kari. E more çelësin ai. Jo, merre aty çelësin, e ke aty te... Tregoje vendi, po ja pra ku jam. O paralia, stora, do iki atje te rruga ku futesh në det. Këtu, kur kam pas nejt lali këtu, para shumë vitesh e kam pas shtëpinë aty. Larg, te ajo Prince Hotel, te Paras Hotel aty e kam pas te i kati, jam atje te cepi. Edhe kisha plazhin këtu, ja plazhi. Ha, ha, talli e kari me qytetin. Po ta shikoni ju, pjellë ropsha që keni postu fotot e mia që keni marrë Facebook kara, se s'm keni marrë në gjëja. Mu këtu fix, këtu, këtu fix, kam i foton me motor rri kështu. Ma e pa këtë? Ma e pa kamerën këtu, që dukem unë? Hello. Ka qenë motori i parkum këtu, edhe unë rri kështu. I majtë këtë motori, kot bëj, bëj si njëshë, motorin kam alec. Ta valë të faqësh, ta valë të faqësh. Që është Pse, faqo? moj? Që është faqo? Pret, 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 pret. Që është faqo? Surati. Një minutë. Ena leptore, malaka, ena lepto. O, Greca, në kallamat je, po, në kallamat, në kallamat, në kallamat. Edhe 4-5 ditë, fort u rraf, fort u rraf fire, plasi kari mu. Elizabeta, Eli, Elizabeta. Do ikë t'i fusa në e rrugë plazhi dhe. Ha? Pa, më nuk e di. Hare, njishtra. Jas, jas. Ja, si are, ti kane te. Ja, sa ti kane te, thot. Ha? Nuk hapet. Ja, sa ti kane te. Re, që është ja, sa ç'kemi si jeni? Po pse thu si jeni, ti thuj, ja, sa ti kanis. Se është plak. E vëlla mena. Plak. Është më pari. Ej, aman, Që? do të bëj, do, du me bëj pyetje, Kja i din. i pyetje i kja fjalë. i din më vete. A i din, po, e kam, për çfarë do? Që të hapë live. Do me hyti live? Po. Pse? Që të hapë live. Po nuk hapet live i kështu me ID. Për një minutë. Preti minutë, thotë, re, do me hap live, thotë, re. Qa ke? Driver's license? License. ID Po, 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 i kam, po i kam te makina. A është të në boxi, muri? Hajde pak, pysi gjë te live-i. Do mësosh i gjë, se është banale, po du me thirr veç mos gjë këtë tjerë. Është i fjalë banale. Tash i më thuj çik greqisht, ç'a do me thënë greqisht pjellë ropsh. Monopano. O, monopano. Qa është kjo? Hapë live. Hapë live. Monopano, re. Ati dhe merë në det i shi, modrë me gjithë roba, me rob shpije, lal plazhisti. Këtu, ja, aty është ka qenë shtëpia ime, E shifni. hapë live TikTok. Aty ka qenë shtëpia ime. Ja, mu aty. Te cepi, futesh atë ajo hyrja atje. Këtu kisha plazhin. Këtu vija lahesha. Oh, publiku, go, publiku, go. ore. Ej. Këtu vija lahesha unë. Kjo është goca më e mirë. Pastaj është kjo. Ka dhe vjellë të kërë. Edhe kjo, up, më fal se të vrava. Edhe kjo është goca më e mirë. Edhe kjo është goca më e mirë. Pilotja më e mirë. Pilotja më e mirë që na theu dhëm. E, a t'hipin në njëta këto varkat? Ç'kemi o çuna, çuna. Ç'kemi? A t'hipin te këto varkat? Ha? Po këtu. Ku do shkosh mas Kallamatës? Në Kallamat, shiko çfarë plani kam. Shikoni çik, unë isha në Turqi. Erdha për dje nga Turqia, kam ardhur këtu në Kallamat, do rri këtu, po unë erdha për 2 ditë, po do rri e sigurt, e sigurt janë 8 ditë këtu, 7 ditë, 6 ditë, minimale, do ikin në Athinë, 3, 4, 5 ditë në Athinë, ikin në Shqipëri, në datë 25 kam avionin për Dubai, ikin në Dubai, kthehem në datë 8, në datë 8 kam biletën për Gjermani, Berlin, në datë 10, jam Berlin, do rri në Berlin se di se sa, pastaj jam në Zvicër, në datën 3 shkurt. Ha, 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 tallje e kaj me audiencën. Ku do ikni pjellë motra? Ku do ikni? Ku do ikni? E dini o qa bëhet kur del lali në qarkullim në për Europë. E dini o qa bëhet kur del lali në Europë. Nuk thot hajde të puthi çik moj anglezët. O fajr, o pallkari. Nuk i thuhet kështu asaj. Hajde të puthi, vim vet. Vim vet. Me rob shtëpia si kam fol fare. O goca. Jeni, shiko pak t'ju bëj pyetje. Jeni më të këqijat edhe më ngel hatri. Për zotin më ngel hatri nëse s'tregoni të vërtetën. A ishte e vërtet që u rrotullova 2-3 herë me makinë te sheshi? Po. Po. A ishit ul te stolat? Po. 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 Aq. Respekte, ju rujt zoti. e, a ti dhe merë nuj? A kam, kam rroba në makinë? Është në Është i ngrohtë. Tashi? Beto? I dhe herë? Është me ngrohtë, me vërtet. Të ngrohtë, ngrohtë. Për zotin. S'keni bën e herë. Jo, të shkojmë ngrohtë, me gjendon bani ngrohtë. Mrena në det është ngrohtë. E thot gudej. Po, miku interneti. Oh, no. A, na shmeni, s'kam. Po që këta janë ata çunat që erdhën para nesh. Do Jo. të shkot çabuçi. Pse? Wow. Janë Pse? këta që erdhën para nesh që ti dy ço bë me larush. S'kam internet e me i shi rropt. Ne, tashi mu lidh prap. Një ndet, një ndet, një ndet. Po ikim të të shin kem. Është dega fama fshatari, është dega pjelli motrës tate fshatari. Në rregull. Në rregull. A jeni dakord? Hi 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 hi. Sa veta janë këtu? Nuk shoh. Ah, oh. Hi, oh. Talli, ho, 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 talli e kari, thot e mirë, thot me rob shpije. Thot tamam ti. Fshatar me psikopat s'ka. Psikopat e kalu psikopatit, oj viola, oj kurv. Psikopat e kalu psikopat, a vashtë do na prisësh orën, shtiu pak. Largohesh që kanë se na gërvish orën, oj viola, oj. Se desht shava për pak, po ikë se janë goca. Janë këto gocat këtu edhe. Do më çoj nesër në klub atje, do kërcejmë. Ça bëhet atje kërcehet, pi? Yes, ha. Han? Ka dhe gocat. Po pastaj? Pastaj gjumë. I lal ju mashi. Debil, lej vajzat shkoj në shtëpi. Oj, kurv! Po i gjeta në rrugë, me nuk i mora nga shtëpia i nxorra. Ato s'po më lej mu me ik shtëpi. Oj, pill motre, ato s'po më lejnë mu me ik shtëpi, më. O goca do më lini të ik shtëpi, aman. Që që qeshe për kjo? U meka. Ej, a keni pa, 20 njeri blis telefoni. Okej, okej, gjeni i parë në kalaj për të kënxarë. Të kësheri të me lëshula në malak. Ha? E di që të më thonë me lëshula. Me lisula? E. Ja. Që është me lisula? Që quhet Grenc. grand. E që ka? Që quhet me lëshula, Ha? që nuk ka mjalt. Meli. Me lisula që s'ka mjalt. Gre, jo bleta grerza. Qa është të thënë tash? Këta të di, këta di që Ore, për qa jeni, jeni të më bënë i gung, më duket me rob shtëpie. Po lërë, se jo është një. Nëse dim se dim që që Qa është, ne, po thonë emrin e një çuni ju, a qa? Jo. Qa është kjo? Kështu. Hë. Një trend TikTok, nëse këtë. Jo. Që thon një joke, po nuk është për qesh edhe qesh kot. Ah, okej. Se është për qesh, po qesh kot. Ha! Qesh. Ara tani po qesh. Të tall që ta dish. Përdorin Albtelecom lej. E jo, ne nuk e dim shumë mirë se ne jemi në Greqi, jo. Okej. Ja nga Greqia, o file. O malaka. E, bëni pak follow, çuna, ma bëni gjithë follow, o goca. Gjithë, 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 gjithë follow. Erika Uka, respekte. Respekte për Erika Ukën. Mos e ish fëmin oj kurvë se gjynaf. Ma e fëmin, varikarse. Ma e fëmin se gjynaf. Oj, pidh motre, ty s'vjen gjynaf për gjyshën tate, moj kur, vjen gjynaf për gjyshën e Klevisit ty. Shan Greca gjyshën e Klevisit. O ty të shifsha rob, ti shan fisin e babit i thua hallës kurv. Babit kurv, nënës kurv, të vika keq ty se i them unë gjyshës Klevisit kurv. Oj, byllqire. Bëje fëmin moj pederaste, mos e hiq. Dole si pill rob që kishe thënë ka sha vllain e Xhesit kur ka vdek. O të shifsha ty robt edhe Xhesit. Jo vllajt. Pse se thej atëherë ti? Pse se ke thënë atëherë këtë muhabet, po e thu tash. Oj! Se ka mire që të bërtet, oj kurv. E ka mire. Bëj naj uk të vogël aty më na çaj karin atë shif. Bëj naj uk të vogël aty ta kesh gjenje. Erika Uka. Ça? Ça, ça ke? Ça ke? Nuk çoj as mesazh men. Pse? Sepse Ça të mbyll TikToku? Po. Po hamër hap, hap TikTok nesër. Hap TikTok nesër, a ngjon? Po. Hapet, ty unë live të çoj për i ditë 5000 follow. Ja, vërtet. për zotin. Unë çova timin 2 ditë hapa e çova 14000 follow. Kam një adresë tjetër rezerv, Greca Live. Na trego pak bjonde. Hyn një herë dreqër. Oh! Hyn një herë dreqër, budallej. Po që i bukur thotë rë. Do më fusi mrena. Kush do më fusi mrena mu? Ku mrena? Mrena shtëpi. Ku do më fusësh moj? Ku do më fusi mrena? Mrena shtëpi. Ma edhe plagën aty mos e le dali. E budallaçka si thonë debileve. O qifsha aparaturat e thojve. Ta fuqa Martinelli mua ty të ajo që bën thonjt aty të, të shpërthefsha dritat ultraviolet. Ultraviolet, ultraviolet. I kam inate i shifsha rob, këto që shpifin kështu për audiencë, për kështu, më vjen neveri, më vjen, e di si po bëhet kjo pill ropshe, po bëhet fiks si ajo sosa atëherë, me rop shtëpie si sosa. Fiks, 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 detaj, detaj po bëhet si sosa. Uaj pill motre, kështu i thosh edhe sosës si javë. Rri mos më shaj, rri mos më shaj, ja, kështu i kam shkruajt gjithë kësaj privat. Na. Shif çaj them, se ju rrej. Shif. Ku je më? Ngjoje. Hajde, hajde, hajde se të kam duru 10 ditë tash u me këtë muhabet. Mos përmend, mos përmend, na ke qa kari. Mos përmend, mos përmendi, deri të shajt. Më thu mu ish dashur edhe kari pjesë e çajetu sa ju. Po me që është me ca ju, me hajde se të rregulloj unë darë. A e kupton? Kam 10 ditë që i them mos fol, mos fol, më le rahat, mos fol, dele flet. E më thot mu dele shan. O e, ka ik interneti me i shirë. Ka ik interneti me i shirë. Më çmeni ky interneti, s'kam internet. A kupton, se kupton se duhet me dal me sha, di si po psone, me rop shtëpie fiks. A di si po pson? Për zotin po pson. Nxirr, o. Po ti si e ke emrin? Kjo. O Fabian, nxirre pak atë telefonin tat nga xhepi se më ke mbyll hotspotin. Mbylle prap. A ngjohe më çuna. Po jashtë të me ke? A kam tash internet? Jo, rëmbër. Po, rrim rena makinë, hajde rrim rena. A kam internet tash? Okej, je bësis. A ngjohem, po apo jo? Komentoni pak, po jo. Po jo, po jo. Po më ishte bë, më, e di si më është bë, me rob shtëpie fiks si sosa kurva më është bë. Ore si sosa po them, tel, tel. Ore i thoja sosës më le rahat, më nuk e përmenja, më le rahat, më le rahat, jo, ja dhe kësaj, shifeni çik, ngjoj mesazhin. Ngjoj mesazhin ç'i them. Hajde, hajde, hajde se të kam duru 10 ditë tash u me këtë muhabet. Mos përmend, mos përmend, na ke qa kari, mos përmend, mos përmendi, deri të shajt. Po mu ish dashur edhe kari pjesë çaj jetu sa ju. Po me që është me ca ju me hajde se të rregulloj unë darë. Edhe del shpik muhabet e kot kot, ka sha vllajin e Xhesit. O të shifsha rob ty dhe Xhesit. Respekte, ty edhe Xhesit, po vllajin e Xhesit se kam përmendur. Oj. Ej,. Ika ta mbyll se s'kam val, do vi me mrapa. Ciao, ju du fort gjithëve. Do vi me mrapa se kena. E, ky vllai më në kos. S'është vllai im, ku gjeta vllaun. Merre ma e tatin për çfarë dush. Merre ma e tatin për çfarë dush.